duke dinë se pejgamberi sa del me shtëpie, tu dal pejgamberi, tu dal Abu Bekri me duart e tina të hiq gjithatë mbeturin. Me duart e tina, dhe thënë që ishte terr i madh, saqë nuk paisha, i mshesha tokës me duart. Mos po mgulet diçka, mos më i ngul pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kur i ka thënë pse më komtua, jo se koma ime nuk më le dallon se punë e fortë, ha. Nuk më le dallon tot kurin fort let për i ngulin. E me duart e mia i gomra tokës, e kom krejt tokën për mi alesu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, kur del nesër mëngjes për më dal e mos më vrap komtë tina. Kështu pra ka vepruar për Ebu Bekri. Një ditë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke u fal, një grupë e bujet me bujet duke qëndruar të pari, po tallën dhe thojnë: "Hajde, çelën çka kemi bë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam." Emer pejgamberi, emer Ebu Bekri, Ebu Jehli, edhe emer disa plonse, dhe një çfarë është zorët e mërshme të lopës. E merë dhe shkoni e qëtë pejgamberi a.s. mik 2 kratë. A i nësejtë. Plonëse me gjithë zorë. Logarit e kërëtëm plonëse me gjithë zorë, a i ka edhe indyra dhe ka hera. Pejgamberi a.s. ishte nësejtë të bo. Të qabja, duke falendua Allah me sejtë falendëruse, dhe duke ditë se Allah me Allah në mësë afrë me je me robin, me robin me zotën është kurë nësejtë, masë ja bënë një veprim të tijilë, najtin sejtë dhe u thelua në ibadetin Allahu Xhelalu Ala dhe iri sa dul Fatimi e vogël edhe shkoja të rheqke. Thot me keqja ishte për mua, thot, kur e të tërhik u shpërthante edhe i beke ndytësina e barkut prej aty në gjërave të mrashme në plakës. Dhe iri sa unë e pastruva fije në funin nga shpina babës tem, thot baba em ka najtë sejtë duke qajtur, duke lutë Zotin, dhe duke lutë Allahën që këta njësë këmë bojnë, Allahëm ju zhullarja. Fatimja, thëtë une, sa mu isha mjahijik? Mjahijik, une një isha babën tim, duke lutë Zotin, duke lutë Zotin, për me i, ju zhu Allahën kërë i qëtët dhe këtë popull, dhe deri i hikë momentin e fundit, qëndrej në sejtë e pejgamberi, dhe kërë i hikë fundit, u që u prej sejtës së Zotët Gjelluar. Dhe Abu Jehli, kërë e pajke qike në veqë për vepran, u torturu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nërsi fëmijëve që ishte rën për fëmijët e tina, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në shtëpi kishte dy çike të tina të botëfon, cilat ju kishin maltretuar dhe njëra prej tyre Rukia ishte e rrahur shumë prej burrit të saj, birit të Abu Lahibit, ishte e smur që do të thotë jo në kanë tutja jo që shumë gjatë dhe kanë vdekë që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me dorën e vet i ka shtinë dhe për arsyve se ishen qikat e tina, po vunë dhe tërë familje tina, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i vjen një rrezik tjetër nga Ebu Njeti njëri Ebu Jehli, po tash pjen dhe këndërthen Allahu Gjellu Ala. Ishte duke falë pejgamberi alaihi wasallam një dhe pej ditësh, dhe Ebu Jehli mërë guzimin i vetëmi njëri që guzën me prejkë, dhe tha, shqyqajni që kumi bo sot Muhammed, edhe kumi avik qafë sot e për gjithmonë. E men një guri sa men zeqeni njëri. E ka ku këtë mënyrë për para, edhe për shkën të kur ku me rujtë, të si të bjenë, në sejtë dhe ku me gjuhë. Qka të më thonë kjo? Pejgamberi a.s. kër u hi namaz, a ka kalu amiku, amiku, a agresira, nuk pra më. U konë lidhë me komunikime Allah në gjelluare. Si ka friksu kër ku i heqë. Qa është folë, qka është kanë thonë, nuk kanë dëgjuhë. U konë i theluar në ibadet. Edhe, të shkuhe nga të pejgamberi alayhi salam sallallahu alaihi wasallam qysh këtë jesë për para, filloj mërzu për nërra, edhe gjujti gurin tokë. Janisën me qesh. Janisën me qesh. Dhe po donë Allahu mi amor ftyrë. Dhe i tha, qka o bo, thot mes meje dhe tina keni kanal me plët zjarë. Kër kusht nuk e ho? Ka po zjarë përveç syve? Syve tina. Po donë Allahu mi amor ftyrë, edhe ja fillu mërë qesh. Kër dur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej namazit, Ebu Bekri i tha, qka e gjete Ebu Jehlin? Qka e gjete Ebu Jehlin? Që u largu në të njërë, thëtë vëllahi, kanë zbrit engjën nga qili. Veç edhe një fërkem të këqi, cëp, cëp e këshin bo. Veç edhe një fërkem të këshin qili. Po qatë që ka posë engjën a fërmejnë, atë moment, sa që veç pa këshin dhe vijiz, do të këshin bo cëp, cëp, por aj e vrejti, frigën dhe u largubën. Dhe ishte Allah ftyrë mja marë. U largu e bugjehli e kuptoj se nuk të këkallet me mytë pejgamberin,
ai tash ai pagum ai guj ke njerëz me të cilët dëshirojnë me mbi pejgamberin sa po vadi hova deri sa një ditë e mor guzimin njëri prej atyre dhe agjiti ka dhënë pejgamberin sa duke qenë mes dy sejdëve duke ditë se mes dy sejdëve nuk rrihet gjatë dhe ato thonë çat më thonë mes dy sejdëve Allahumma ighfirli ighfirli o zot falem falem edhe agjiti ka dhënë edhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ju zon frima ka dhënë me qëtë i duhur dalt, intervenar në Bubekri dhe tha, e ta këtë lumë në regjion një kurë, rabbi Allah, la ilaha illahu, apo dhëni me mytë një njërë, veç që pëthët la ilaha illallah, veç që pëthët la ilaha illallah, apo dhëni me mytë, intervenar pejgamberi, intervenar e Bubekri e Sadik, dhe shpëtoj pejgamberi, sallallahu aleyhi ve sellem, që ka ndodhi ma tuti? Ebu Gjehli nuk pëndalit me torturat, Pejgamberi alayhis salam nuk pëndalet dhe pej probleme ndryshme. Tash, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pingushtohet ditat ditës problemet e Davidit në Mekë. Nuk po ka mundësi mu marr me çështje të cilat ai e ka obligim. Tash e rrokni të çështja dhe më e madhe që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e një vetën shumë të nënçmuar, kur filluën muslimant me dalë haptazi dhe me rejtë. Si që kemë rastin e Jasirit, familjes e Jasirit, ku Allahu Gjellëshanu vë Gjellëgjellalu e bëri këtë familje të parën për me randë shmuar. Amari ka qenë a i djali i Jasirit, i cili e ka pranuar dhe më thonë islami, nana e baba e tina ka pranuar islami, dhe Ebu Gjehli e mbyti nanën e tina, dhe babën e tina dhe Amri i filluan tërturat dhe i thanë ose keme shonë Muhammedit ose keme thonë fjallë të mira për zotra të në Hubejlin. Nuk e shojti Muhammedin por tha fjallë të mira për Hubejlin dhe i ratë të fikë përshkak se foli fjallë të shirkut dhe të kufrit. Zbriti Allahu Gjellëshanu vë Gjellëgjellaru këtë kaptin këtë ajet kuranën dhe thaë Men këthara billah min ba'di imanihi, kush e mohan, Allahun, pas imanit e ti, illa men ukri, wa kalbuhu mutmainu bil iman, përveç ati i cili është imponuar e zemra tina u kone plot me iman. E sharan kjo jetë se kjo është imponuar dhe ka thonë fjallë të shirkut, dhe kjo vlenë dhe për ne të gjithë momentin se ty të është imponuar o dhe jeta, o vdekja, dhe ke friksuës, ke mujtë për me, u majtë atë tortura, zullum, dhe ke thoni fjallë kufrit, Allah nuk ja merë për bazë njëri ju një gjithë të ti. Për ata ndërur vëzër, kanë qenë disa zhërbreshat të cilat i kanë rahur shumë, i ka ble pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e Ebu Bekri, prej aty në gjërëve që i ka ble pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e Ebu Bekri, i kanë qenë disa nga zhërbreshat të cilat i ka ble edhe i ka liruën, mandej ka qenë Bilali, Amar ibn Fahrije e tjirë, qëllet i ka blehe Ebu Bekri dhe i ka lirua në Islam. Këtu ishin disa nga nxarët që pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i ndodhën në jetën e tina, dhe tash kur e pon se muslimanve, po ju koqitet për gjdo dit, erdhë rasti që ata të bojnë hijret. Hijreti edhe sot e kësaj dite, është i hapur, nuk i është i mbyllur, gjdo tokë, ku të ngohet islami, mos me nda se ki arsye me thonë ditën e gjykimit Allahot, vëlla së më kalon baba, mos më kalon migja, së më kalon pushteti, sepse toka Allahot është e gjonë. Toka Allahot është e gjonë, edhe popullë jonë është një popullë i cili ka bëhë hijret për ditë Allahot, që sot e kësoj dite i kemi përshkak shkavë dhe të tura që i ka konë këtë vend, shumë ka muslimantën ka shku në Turkije, në për Arabije, ka mësjen ikë, nuk ka shku në Gjermania në kajen konë kryqat, për shku në për vendet islame, për arsye se nga ves vendet apo nga toplica, në pe mos ku që atje kërë pas musliman, i kanë largua që fartë dhe tash ata jenë largua në vendet më të sigur të përmeruit islame në tyne, hijreti ndodhë në kohë në Muhammed sallallahu alaihi wasallam, duke di se s'ka pas musliman të tërkon përveç se në Mekë, i ndohë në të mbreti Habesh, në Habesh, ku atje Allah Gjellëshanu vë Gjellëgjellalu e ke bërë për më koni njeri mbret, i cilë në kuhën e tina nuk ishte parë
nuk ishte parë ndonjë rast që i ka bërë tortura dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam u lajmëruar nga muslimanët sepse në Habesh mbret atje është një mbret i cili në Gjashiu i cili në Habesh është mbreti i tyre i drejtë dhe nuk bë zullum dhe urdhëroi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me lejen Allahut azza wa jall për më shkuat në mbretin e Gjashi me mbreti i Habeshit i cili ishte i drejtë dhe nuk e ka zbo zullum kërkuna, sa që thëtë Allah e gjellu ala ajetin kuranor, lilladhina ahsanu fi hadhi dunja hasene, wal ardullahi wa asia. Për ata të cilët, kanë bërë vepra të mira në këtë dunja, e toka e Allahot e ka qëjtë imanën vepra mirë, e toka e Allahot është shumë e gjallë, nuk është e ngushtë, s'ka me të veqat bërë, inna me juhë Allahu, ju fa sabirine, e gjruhëm bi gajri hisab, dhe më të vërdet, Allahu dhe t'i jep shpërblim, sabërlive, pa hesab, pa logarin. E këtu me këtë, dhe përfundojmë ne, atë që ka kemi pa ndërmen me ju fol juve, që dhe të flasëm nga kjo jetë javën e arshme bi në Ilahi Teala, ku dhe të fillojnë të arshme një meni strategi pejgamberit në davetin e tina, dhe re sa dhe pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, fillon me ju fillon islami po përfaqësohet me pranimin e islamit të disa burrave e pranon Omeri islamin dhe me pranimin e Omerit të islamit tina kthehen te Habesh dhe fillojnë tortura të tjera fizike direkte ku do të shohim zullumet direkte inshallah taala inshallah allah na fal dhe na bën prej besimtarëve të sinqert të palë vështirësi në dunjë dhe në ahiret. Me kulu ka vihë dhe më stafë të vahë li i velëmë.